Mjesi edhe dita prapë për pestët, po ka keqe, ra shumë shidje. E di edhe deri të shi ka ra shi, ka dhonë prapë për shi, po në ta provojmë dalim e se si ka ra gjo fara ka 10 dit, zero, se që bojnë peshit, e me dhez, nuk e di. Po do përgatit në të shi dalim të provojmë e mës, se u mrejt me herët në 5 mjesi, shkojmë, se ishe shi, po erëm të provojmë edhe u hapë kohë. Dy kalamë të bërë, një për gjigin, një për spinin, kafe, ka qik rrug të është një 600 metra, ka gurë shumë. Pak të sa të zbresin poshë është vëtëm këshu drejtë. Dhe rruga e një. Hajde, hajde, se ta i ku peshku, hajde. I e lavësë ta. E kje ku u gjama peshku? Njërë për të i në katëme. E? Njërë për të i në katëme, e kje. Sare porque aquí pega mi era porque se limón. Qinë shkyr ka pak rrima ta tërhej që fjen në më këllaj poshtë shkoj më shpet edho për sopikare më pjaj zute në cari edho e? Dy grepa drink shu hapt njëk në një një shu tak ka peshku. Se bëdhe me garullë e tyre? Se bëdhe me garullë e tyre? Ma e lakë e se ma të kamë të rabikë se do i ullë. Se të
Directo. Vura ngjyrë tjetër, tash i vura ngjyrë flori. Shof më. Do më ndruan ngjyrat, se si dihet. Ka ditë që ka bëj ngjyra, ka ditë që s'ka të bëj fare. Vaça oreksi ka peshku, ka oreks që hajnë. S'do ta din fare çat i dali para, s'ka oreks. Kuta me na i gropë tu e me na i shpel e zat kaloj është rrezik se kja tërheqë rrëfejnë këshu si magnet e ako e ka këtu si e thot e ty rrezik thot më zdil në rrëfeja Grepi si dilda si jetë si prejdo se kaba e lash kamerën atje sipër pas ta përvodhja e në funit para se t'higim nera mirë është pa
shiu. Shkë të qifë. Sa të kaloj shiu, e 10 minuta. Koma gjallë. Filon shiu keq. Na ta bërë rrafe këtu nga, po, nga fjek. Ta morte akoma gjallë. Këtu fustikën tash. Nëse filloj mirë shiu. Muzika. Këja ciklon atje. E! Ciklon, ciklon. Shumë ke shkua. Ja ciklon nuk e dhja duket atje pa. Si e ka ngrejt ujtin 200-300 metra. Ta mu që shimë. Ta mu të shimë. Shumë i fort. E dhe në kjo përna vjene e rofeje kotë. Shishishish. Sa shumë. Nga s'duke shumë kamerë, po. Ka shushi. E sa më qikë në shkot. Në të i pra dëse. S'kam qëtë zëtë makinës. Ska bova kina një. Në qi. Se hape. Një do të lakë të qika. Ike, ike, që pëjse? Kështë të kështë në lagën baderi. Oho.
Uj. Select trigger. Pues ya te dije. Sí, sí. Postis. Adia. A rua que tu queres acessar. E ainda achei-me a passada. Os que os bises é embora. Ui, ui. Filou a ideia era a foto. Acho que não está.